promovon modën e qëndrueshme dhe u tregon njerëzve rëndësinë e përdorimit të materialeve dhe produkteve të riciklueshme. Stilistja amerikane Nor Biçara në një workshop me adoleshentë dhe të rinj në kuadër të javës amerikane të kulturës u mësoi atyre se si të zhndërrojnë rrobat e vjetra, si bluzat apo xhaketat, në veshje të reja dhe me stil që do t'i duan sërish. Stilistja shpjegon se koleksionet e saj zakonisht vijnë nga materiale jeans të përdorura dhe me të cilat rikrijon veshje. Një tjetër gjë që bëj sa herë prodhojmë produkte të reja është të ruajmë gjithçka që mbetet dhe t'i dizenjojmë. Një prej tyre është edhe xhaketa që kam veshur sot. Veshjet që krijojmë mund të duken të ngjashme, por janë të gjitha të ndryshme dhe unike. Është pa diskutim një sfidë, por gjithashtu edhe argëtuese. Mendoj se kreativiteti i vërtet dhe krijimi i gjërave të reja vjen nga të paturi disa kufizime apo gjëra që i cilësojmë të papërdorshme apo disa lloje problemesh që përpiqemi të zgjidhim. Each piece of scrap is always a little bit different and it's inspired by the Brooklyn Bridge. This week we decided to focus on Në nudhëqen e stilistes Nor Biçara, të rinj zbuluan teknika argëtuese si shtimi i arnave, qepja dhe vendosja e ruazave për t'i bërë rrobat unike dhe në mod, ndërkohë që të pranishmit kishin sjellë edhe veshje të tyre për t'i personalizuar.